Xheisara ishte një nga konkurentet e shtëpisë më të famshme, e cila së fundmi është fokusuar në karrierën e saj. E ftuar në një emision, ajo ka treguar se së shpejti do të bëj publike një këngë që i dedikohet ndarjes. Ndër të tjera, Xheisara zbuloi se edhe Beatrix do të bëjë një këngë ndarje, pasi romancës së saj me Donaldin i erdhi fundi. Kam tre këngë të reja, të parë do nxjerrë për 2 javë, jam në xhirimet e tipit, kënga flet për një ndarje. Nuk është asgjë e vërtet se tekstin se kam shruar unë. E pyetur se si ka mundësi që të gjithë ish banorët pasi kanë dalë nga shtëpia kanë bërë këngë për ndarje, ajo ju përgjigj në këtë mënyrë. Ata që bën këngë për ndarje, unë dam prandaj. Unë nuk e kam të prekshëm, jam shumë e lumtur. Bëri Semi, Donaldi, do bëjnë dhe të tjerë. Edhe Trixa Biles do të bëjë një këngë për ndarje, ka deklaruar ajo.